Jemi në simpozionin për qamërin këtu në King University të Union të New Jersey. Pra ne kemi kryetarin e partisë për drejtësi, integrim dhe unitet të qamëve, zotin Tahir Muhedini. Zoti Muhedini, mirëserdhe. Mirë gjeta. Vetëm do korrigjojmë pak, presidenti i partisë për drejtësi, integrim dhe unitet, presidenti drejt. Partia e qamëve, që i thojmë ne. Partia e qamëve. Kjo është parti kombëtare, në fakt. Partia për drejtësi, integrim dhe unitet ka çështjen kombëtare. Dhe themel saj ka zgjidhjen e një problemi madhor, e cila ka gati një shekull, që janë mohuar lidhjet e njerëzit, siç është çështja e qamëve. Neve si popull qam, jemi ndjerë shumë të emocionuar, shumë gëzuar, me pavarësinë e vlezëve tanë që fitoi Kosova, të shi mbetet kombit shqiptar, të kontribuoj të gjithë së bashku, për të zgjidhur dhe këtë ngërsht madhë që kemi me popullësinë shqiptare qamë. Si e konsideroni qamërin, si qamëri e okupuar apo si qamë të përjashtuar nga trojit e veta? Unë ratë parë, si e kuptoj unë personalisht ratë parë them që Europa, që kur e ndau qamërin që e dha pa administrim shtetit grek, ka bërë gabim shumë të madhë, në ndirim. Dhe po të flasë se si e ka tretuar shtetit grek, popullsin shqiptare qamë, duhet një kohë shumë e gjatë, a i saj mojë në administrim, a i mblodhi gjithë intelektualet më të mirë të qamërisë në paramithi dhe i vrau të gjithë intelektualet më të mirë të kainës qamërisë. Që që pa e marë ala fillë gjenocidin. Dhe më stem asë ndaj me 18-ën, më stem që bënde të gjithë kjojnë të mundësit që kjo bëllësit të qënë dhe turket i qënë dhe gjithë qamët i qënë dhe zhujqi, në një kohë që qamët ishin gjithë shqiptarë, shu që spekulimet e shtetit grek, dhe e ke reformat e rënda që mori për të adopsu ekonomikisht këtë popullësi, dhe që dini ju, mas 30 vitesh, në vitet 27 qeshorë 24-ës, ajo kryet e gjenocit, ka shi një popullësjet pa fajshme, kur themi pa fajshme, duke vra fmi, pleq, jo duke vra, po duke masakru në atë farfe, si në kone Venedikut. Dhe keqja me madhe është, që kjo popullsi që erdhi në vendin e tij në Shqipëri, te vëllezërit e vet, politika shqiptare në vend që ta ndikonte pozitivisht për ta ndihmuar këtë popull, ajo e denigroi akoma më keq. Dhe kjo popullsi në Shqipëri u bë kontingjent i internimeve dhe burgjeve gjithkohonë e sistemit diktaturës deri në vitin 92. Hapja dhe ndryshimi që ndodhi në Shqipëri me sistemin demokratik, kjo popullsi të regon atë fisnikri që ka, këtë patriotizm që ka për Shqipërin. Ju e dini shumë mi që para ca ditë është marrë censusi për regjistrimin e popullsisë shqiptare, dhe këtë census ishte që partia greke e Vangjedulës donde spekulonte që të kjo dhe një minoritet të paqen, të rarisë në numër. Këtë gjë, kjo popullsi shqiptare qame, si që thasë që ka qenë fisnike, patriotike, duke qenë në diktatin e shtetit grek rreth 30 sa vjetë, kjo nuk dyshoj as fenë dhe as komësinë. Kjo pra është që them që kjo popullsi kaq fisnike, kaq patriotike, kaq shumë se kërkoj për Shqipërinë, sistemi diktaturës këtë popullsi e denigroj, si që thasë, ka qenë kontingent i burgjeve shqiptare dhe internimeve në Shqipërinë. Pa i politizuar, është sistemi tjetër dhe ne po flasim direkt për qamërin. Sa është duke u bërë për qamërin tani? Pa diskutim, ju a them haptas, nuk është bërë asgjë nga politika shqiptare dhe nga shtetë shqiptare. Unë e kam thonë dhe them, dhe kam thonë dhe Zërët Amerikës dhe kudo, shtetë shqiptare duhet marrë nismën, që t'i api zgjidhje këti problemi me shtetin grek. Ne kemi qenë gjithmonë për përullur për ka shi shtetin grek, qëfar problemesh dhe qëfar nevojsh ka pas shteti grek. Për shëmull, shteti grek në Shqipëri ka bërë vareza imaginare për ushtarë grek. Në një kohë që ushtarët grek kanë ardhë si okupatorë në Shqipëri, kjo është e pafaqme. Kurse popullësia shqiptare ka varet e babalarve, familjeve të veta në qamëri dhe nuk guxon dot që të shkoj për të vendosë një tushlule. Ju besoj duhet e keni parë në përmet medjave, që popullësia shqiptare qame
në mënyrë demokratike, si mas standardeve, shkon çdo vit në qafë bot, parësuje se nuk ka mundësi që këtë vajtë të pave tyje për të vendosë një të flule në mënyrë më korekte, më dinjitoze. Dhe kjo është atë që them që dhe sot ne që jemi këtu, dhe kjo simbozim që bëhet, bëhet për të detyru shtetin grek, që këtë gabim historik që ka ndodhë, ta korrigjojmë. Ju keni pasur një eksperiencë personale kur keni shkuar në Paramithi, nëse nuk gabuam. Edhe a mund të flisni në pika të shkurtra rreth asaj eksperiencë vërtet interesante, se si u fut ju dhe çka gjet tek shtëpia e prindërve tuaj e gjyshit tënd? Unë për herë të parë në Çamri kam shkuar në vitin 2007. Kam shkuar me bashkëshorten me ja dy miqtë mi. Mund t'ju them që ke emocionet pa diskutushme. Kishe emocione që për e të pash originën time, pash shpinë e prindëve të mi, ajo shpi shekullore, shpi shumë e vjetër, e ndërtuar. Mi po, t'jemi sinqert, shteti grek, është një shtet shovinist, i cili për ditë ndjel dhe nxjerr vrerë si për shqiptarët, si për popullin çam. Dhe vjen mirë që populli shqiptar ka kuptuar se ç'është shteti grek. Unë personalisht kam shku disa herë, tash kam pak kohë që s'kam shku. Ndihem shumë keq. Ndihem shumë keq. Qëllimi im është që të shkoj atje që të takojmë një komshi që kam pas babëllarët e mi. Për të pyetur për prindrit, për gjyshin, për gjithë. Kjo ka ndodhur fakt me ndonjë burt vjetër, por në mënyrë më të fshehtë ka shpreh konsiderata dhe respektin për familjen, për gjyshin. Gjyshi im ka qenë kryetari i shillit të Paramsis, Salio Fuzi, dhe gjenocidi aty filloi në shtëpinë time. Pabesia greke aty filloi ke shtëpia ime, ku ato erdhën si për ta uruar gjyshin tim, me që ishim martuar gjaja im kishte një javë. Dhe si që kanë zakon traditë shqiptare që ku vjen miku e pret me gjithë mirat, në kohën që marrëm punë nga kjo vizit, gjyshi im shef një andart grek që një për nga cmo dhe një plak, i flet mëse nga cmo, e goditën me gjithë dy gjanërët e mi, i morën dhe i masakrun, edhe unë nuk du të shpre se qëfar kanë dodhë me këta. Si që kanë dodhë me këto të mitë, kanë dodhë me gjithë qamët ku dërë që kanë qenë. Masakrat janë nga më të ndryshmet dhe të gjithë e kam bërëtu shumë keq, duke mos pas as një arsyas diçka, vetëm se ishin të fesë muslimane dhe ishin shqiptarë, këto u denigruan në këtë dhe u masakruan dhe u bëkë një njëtësit. Ne sot kemi qam ortodoks atje, që jetojnë, ato patën fatën që ishë ortodoks dhe nuk i levizën, po si që tha dhe Zoti Bollati këtu, aty ka qenë një çam ortodoks Spiro Çalluka, i cili e detyron të thoshte që thuaj që jam grek, dhe i thoshte jam shqiptar, dhe të rrohej në zvarr dhe sa vdiq në pazarin e Paramsis. Kështu që nuk dua të mendesh me gjithë këtë tragjedi kaq madhe, se është shumë kohë gjatë për thënë, po dua të them të që është sot momenti që politika shqiptare dhe shteti shqiptar të tregohet me dinjitet, të dalë për Zot popullsisë vetë. Kjo popullsia shqiptare është duhet të ketë një zot dhe ky zot është shteti shqiptar. Unë kam bërë disa herë thirrje dhe dy grupimeve të mëdha që janë PD-s dhe PS-s, që kur vjen puna për çështën çame, të jenë të dy bashkë të kontribuojnë, se çështja e çame nuk ka nevojë të ketë të ndarë të majtë të djath, i do gjithë çamët bashkë, se shpirti siç e do të djathi do dhe majtë. Por deri më sot nuk është marë shumë konsiderat, mund të them që ka lëviz pak këto kote fundit, por duhet jemi të drejtë për drejtë të hapur. Unë e kam deklaruar dhe deklaroj që ka ardhur koha që shteti shqiptar t'i dali për Zot 10% për shqiptar e çame që është sot në Shqipëri, që të zgjidhet ky problem kaq madhor.
Ma konkretisht, kur shkuat në shtëpin tuaj në Paramithi, kush ishte atu? A ekzistante akoma ajo shtëpi, apo ishte e shkatruar? Ju patet pak edhe pengesën nga policia në fillim kur shkuat. Si, a, pak më në detaje, të lutem. Nuk desha të folë, se më sa kaluj personale këtë problem të Kainës Shamris, po shpia ime atje, pavit mi është një shpia madhe, tre kaqe, me 30 dhoma. A jeton diku? Aty jeton një nën familje. Çka ishin ata? Ata janë gjithë grek, aty jeton dhe një prift i Paramthis, dikur ka jetu dhe një deputet i Paramthis aty. Shpia ka jashtë qendër pazarit. Unë me thonë drejtën, ndoshta është gabim, po kur shkoj atje krijojmë kjo shumë emocione dhe që kënaqem, marr një grush dhe bëj fotografi kjo shtëpia. Dhe i, kjo ka qenë gjithë mori rituali im që kam shku në të qamri. Kam pa gjithë kajnë në qamris, kam filmu gjitha ne, po kështë pijeme ka që ka qenë. A thu se s'kam bëhë fotografi para herës që isha, po gjithë monsaj që shkuj bëhë fotografi, edhe kjo është e këtajësia që ndjej, por këto familjarë që janë aty, që duket, e kanë si urdhën nga sfelia greke, që ta dini ju, shteti gret sot është një shtet, që në kajnë për amëthis, ushtron një regjim, një mohim të drejtë vlerëve të njerëzit, ndoshta ka dikush dëshirë të flasë takoj, ai ka frikë të flasë. Në kohën e diktaturës, në kohën e Verogjës, neve po të na pyesin një huj ku ka shpinë filani, i kishim me vrap. Kjo ndodh sot në Çamri, dhe është për ta keq. Dhe kam thënë dhe e them, e kam denoncuar dhe nuk kam marrë kumtes në Parlamentin Evropian, që një shtet që bën pjesë në Këshillin e Evropës, që bën pjesë në Parlamentin Evropian, dhe ne nuk bëjmë pjesë në Parlamentin Evropian, ne nuk kemi pjesë e BE-s, ai nuk zbaton as minimumit të lirive dhe drejtëve njerëzore. Ky është pyllullimi që ka bërë shteti grek, dhe ju nuk e dini ndoshta po ja them, sot që ka 70 vjet që kemi ikë neve nga, sot gjithë kanë çamris, të popullsi çamë ortodokse, të gjithë flasin shqip. S'ka shkolla shqip asgjë. Dhe edhe paradoksi më i madh është që shteti grek kërkon i marrën, kërkon dhe tjera, por me spekulimet e veta që bën dhe me atë anë ekonomike për ta shfrytzuar që kishte populli shqiptar, duke ndarë këto pensionet që janë deri në vanë dejes kjo punë, që ishte për ta keq. Po nga një njeriu s'do ta bëj këtë që ka ndodhur, po ka njerëz që për nevojë ekonomike dhe kanë pranuar këtë pension. E kam thënë dhe e them dhe në fushatë kudo, që ne jemi kënë narë që jemi qam. Ne jemi narë që jemi fisnik, jemi patriot, dhe duhet jemi modili maj mirë për gjithë popën shqiptarë. Për desa neve kemi qenë 30 vjetë në regjimin e shtetit grek, nga 13 dhe 24. Dhe nuk nga gjunzuan me vrasjet, me gjenocidit me gjitha, nga 13 dhe 24 dhe 25. Ne nuk ndryshum as fenë, as komësin. Kjo është digniteti që ka popullsia shqiptare qame. Kurse sot është për ta keqë, për një vizë për diçka, ndryshon dhe kompsin dhe diçka tjetër, to që kanë dothë. Ju keni qenë në politikën shqiptare, keni qenë edhe deputeti parlamentit shqiptar, jeni aktiv në politikën shqiptare, po sidomos në qështjen qame, ju dhe zoti Shpëtim Idrizi, ju jeni më aktiv, me që jeni me prejardhën nga qamëria. Më thuaj, qka keni bërë diçka më konkrete për këthimin e shqiptareve në trojet e veta, a është dërguar ndë një akt akuz në gjykatën e Strasburgut, apo dikun tjetër, diçka ndoj hapë më konkret? Pa diskutim. Jo për të kryqëzuar, po për të sqaruar dhe për të bërë sa më realist bisedën, deputeti Shpëtim Idrizi është qam, është i pari deputet në Parlamentin Shqiptar, që në 2005-ën, i cili ka ngritë zërin, duke qenë dhe ke partia socialiste, ka ngritë zërin në Parlamentin Shqiptar. Sot është ai deputeti Partisë për Drejtësi ndërmjet minoritet dhe është antar i delegacionit në Këshillin e Evropës, i cili mund themi që zoti Idrizi me qëndrimin dhe që ka mbajtur për çështën çame duhet të jetë modeli më i mirë për gjithë deputetët e Parlamentit Shqiptar dhe duhet ta përkrahin zotin Idrizi, se çamria nuk është e Idrizit. Kajnë e qamërisë është e gjithë shqiptarëve, është qështë e komtare. Neve, si që thash, të gjithë u gëzuam dhe partia jonë
bëri atë manifestim të madh, madhështor që bëri, se bëri ASPD, SPC, për bëri partia jonë, partia Çame, kur mori pavarësi në Kosova, se neve kemi një hallë përbashkëme dhe zëtan kosovar. Kështu që, si që thash, ka koha që Zoti Idrizi, duhet të abërkajnë gjithë deputetët e parlamentit, si të majtë, si të djathë, që të merret sa më shpejt kërkesa e Idrizit, i cili ka kërkuar që të hyrë rezoluta Çame të aprovohet, siç e dini ju, partia jonë është krijuar në 2004, pra, dhe vetëm thjesht që nuk ka aprovuar rezoluta, se ne kishim shprehje se do ta zgjidhte PD-ja dhe PS-ja problemin ton. Po është shprehje e popullit shqiptar që thotë gomaj nga balde nxjerr Zoti, dhe neve si pjesë e popullsisë shqiptare Çame, me gjithë atë ekonomitë shumë të dobët që kemi pas sistemi i detyrës, po fatmirësisht që ne jemi punëtor të gjithë dhe e rigjetëm veten, dhe atë ekonomi të pak që kemi e vëmë në zbatim të çështës Çame. Për sa i përket, siç u thash, ne kërkojmë ta hedhim shtetin grek në gjyq ndërkombëtar për këtë gjenocid që kanë vepruar kashi popullsisë pa fashme shqiptare Çame. Në Strasburg kemi shkuar që në vitin 2006. Strasburgu nuk merret me gjyqet që nuk kanë ndodhur në shtetin ku e ke problemin, siç e kemi ne në Greqi, kështu që nuk panon asnjë lloj gjyqi të hapi Strasburgu. Kemi shkuar në Hag. Kemi marrë një zyrë avokatie nga më të rëndësishmet. Në vitin 2007 kanë ardhur zyra avokatisë në Shqipëri, por Haga nuk papa vepron, se Haga është gjykata e Hagës është krijuar në vitin 1949. Dhe problemi jonë është 44 e poshtë, kështu që nuk papa vepron gjykata e Hagës. Neve kemi shkuar, kemi çuar dosjen ke Komisioneri i Evropës, siç u thash, ke suedezi Thomas Hammarberg, i cili është me të vërtet njëri në vëndë e dur, i cili e ka ankimimin ton, e ka ankimuar kështë shteti grek, po nuk me dhe të vetë më kaq që të ankimohet ndërkombëtarët, po duhet shteti jon shqiptar tjetë zëri parë dhe të përkrajnë ndërkombëtarët. Në qofë se shteti shqiptar nuk e ngres zërin dhe politika shqiptare mos jetë një politik që ta themi hapur mundohen si ta kenë sa më mirë me grekun, po të jetë një politik që të shërbej fshinësisë mirë. Fshinjë mirë nuk mund bëhet duke bë një vesh shyrë dhe një suqor. Që ofë se shteti grek kërkon, atë e ti duke kosh problemet më të kardinal që ka popullësia jote. Në që ofë se shteti grek bën varë imaginare që s'ka si ushtar grek, popullësia shqiptare Çami ka varët e të parve atje dhe nuk ka mundësi të vinjë lule. Në që ofë se shteti shqiptar i e shtetësi të dytë minoritetit grek, popullësia shqiptare Çame ka pas shtetësi greke dhe shëjtë një kolektive pa pyet asnjë duke shkilt hap të asë konvendet e kumtare. Në qovë se shteti shqiptar i e prona minoritarve në Shqipëri, Çame të kërkojnë pronat e veta, jo pronat e pronave shqiptare që jam marrin dhe japin minoritarve. Kështu që ka koha që ne kemi kuptuar dhe kemi shumë qartë që du të punojmë fort, du të lëbëjmë fort, si që është kërë momentu sot, këto shqiptarë Çam ku do që janë këtu në Amerikë, mos flinë gju, po duhet ngrejnë zërin për para kongresmenve që kanë zonën. Çdo kongresmen që ka një zonë caktuar, Çamë duhet ngrejnë dhe të i paqisin mohimin e lirive dhe të njëriut, që të gjithë kuptojnë se qëfar i kanë dosë e bëllësie. Në takime që kanë bëhu në kongresin Amerikan, në kam pytë, a ka Çamë në shtetë bashkuarët e Amerikës? Ka. Po pse ne kur shkrim për fushat, për takime, pse nuk e ngjen zëra ato që kemi këtë problem. Kështu që pandaj bëhet edhe thirrje për bëhet edhe këtu, që Çamët do të jenë më aktiv këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se është fat në atë parë që ne ka dhënë Zoti një mik të madh, po është një shtet që zbaton lirinë dhe detën e njëjtë si asnjë shtet vend tjetër. Qofse këtu unë kam emrin Tahir dhe po sot e kam emrin Tahir, në Greqi do ta ndryshojmë këtë lloj punë. Sot tek sa ditë dhe Greqia është pjesë e Bashkimit Evropian. Kështu që duhet shumë punë, duhet një sensibilizim, një lobim mjaft i madh që neve ta arrijmë përfundimin e zgjidhjes së çështjes Çame. Zgjidhja e çështjes Çame është
thjesht një dëshirë, me sa po duket. Po një koncept më konkret diçka. A mendoni që qamëria të jetë e çliruar? A mendoni që qamëria të jetë e bashkuar me Shqipërinë? Apo mendoni që popullata qame e shpërngulur nga qamëria e okupuar të kthehet në qamëri dhe të fitojë drejtat e veta dhe të jetojnë nën shtetin grek? Cili është vizioni i partisë suaj? Vizioni i partisë tonë është ky. Që çdo qam që ka dëshirë të riadhësohet në shtëpinë e vatra veta. Çdo qami duhet të rikthehet shtetësia greke. Çdo qami duhet të jetë i lirë, të shkojë në shtëpinë e vatra e tyre. A shkon apo nuk shkon, është në dorë të atit qytetari që don apo nuk don. Por rëndësi ka që këto të kthehen. Dhe neve, siç e thash, kërkojmë radhë parë që ky shtet grek ta korrigjoj këtë gabim që ka ndodhur para 67 vjetësh. Dhe korrigjimi i gabimit është minimalisht një falje publike. Dhe fishet ligji i luftës. Pa diskutim ligji i luftës, po të bëj një falje publike, se deri tash ka spekuluar dhe ky shtet është për të arkëjtë që thash, kriminelet e gjenocidit ka shqipëllësi shqiptarë qame, sot janë herojnë e Greqisë, si që është Napoleon Zeva. Që nuk është ndejen e shtetit grek, që është një shtetë europian. Kriminelli dënohet gjithë botën. Unë po që është kriminell, jo të qamë, le thjem qatë dem, dhe Amerikanë të jem, do dënohet, do marrë dënime durë. Kriminelli dënohet gjithë botën. Ne këtu flasim për njerës pa fajshim. Ne këtu flasim jo njerës që ka luftu. Se dhe në luft njerë ju, fiton, a i që fiton dhe humbet që humbet. Lufta ka dhe të vrarë, ka dhe gjithë shka. Tu nuk themi për luft, tu themi thjesht, to qytetarë janë shtëpi dhe vatra e tyre. Dhe pa pas asnjë lloj pretendimi ka shishtet i grek, to duhet të shkojnë në shtëpitë e veta, nuk duhet të shkojnë kufit, to duhet të shkojnë në shtëpitë dhe vatra e tyre. Kjo është kërkesa e popullsisë shqiptare çame. Zbatojnë rregullat e ligjit shtetit grek dhe të marrin shtëpitë dhe pronat e tyre. Kjo është gjithë dëshira që ka popullsia. Në qofë se flasim për kufi, atëre neve themi që kërkojmë këtë punë me mjetët demokratike. Kufit dhe tonë nuk i në shonjë me mjetët demokratike, ti me sinqerë, që që nësë kemi lidhe farë me këtë punë, ne kemi lidhe e thjeshtë, kjo popullsi të redhesohet, nuk ka lidhe farë me ndryshim në kufive, kufit aty ku janë aty të rinë, të zbatoj ligjet e shtetit grek, dhe të jenë qytetar grek me komësi shqiptare, minoritet, si që minoritet. Ato tjetë masë ne, atë ndryshim konflikt, atë ka bërë Europa. Vitë 13, si që ojë Kosovë, ja dha Serbis, si që ojë Shqamrin, ja dha Greqis. Ajo është pjesë e Europës, nuk është pjesë e jona.